Manchesteri sugjerohet për mua të shikohet domethënë gjendje o të kesh një substancë në trup. Nuk mendoj që është e shëndetshme ta shikosh, domethënë ti je i kthjellët. Jo, është vuajtje. Mua më pëlqen shumë si ekip, domethënë më pëlqen për faktin sepse sa herë që shikoj Manchesterin si luan, edhe ka bërë ca rezultate kështu skandaloze, ca humbje, sidomos kur kishte këtë portierin Onanën. Andre Onan. O zoti ma thoja, po mirë më çfarë po ndodh? Bëri afar Inderi. E mori këta morën ato holandezin Erik ten Hag. Edhe unë sinqerisht kisha pritshmëri të larta për atë, se duke qenë në fakt tek Ajaxi bëri mirë për 5 vite. Absolutisht. Ti jemi koshient domethënë. Dhe duke qenë që futbollistët ose më saktë futbolli holandez ka pas nivel dhe kisha shpresë, sidomethënë më në fund erdhi dikush për të vazhduar hapat e Alex Ferguson që domethënë ta prezantoi Manchesterin aty ku i takon. Edhe ai që e bëri, domethënë bëri një lloj katrahure që nuk e di,